Fatjon Kuqarit dhe Antonela filmohen së bashku dhe ndjekësit asgjeshën. Personazhet e emisionit më të ndjekur janë personat më të sulmuar e më të ndjekur njëkohësisht, për të cilën publiku ka kuriozitet të madh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çdo lëvizje e tyre si brenda, ashtu edhe jashtë emisionit, vëzhgohet me detaje dhe ky është çmimi që të gjithë konkurrentët do të paguajnë për famën e tyre. Nuk është hera e parë dhe s'do të jetë as e fundit që konkurrentët ose ish-konkurrentët kapen matë me njëri tjetrin, pa ju përmbajtur rregullave të emisionit. Megjithatë, ndjekësit janë habitur kur kanë parë së fundmi një video që po qarkullon në rrjet, ku Antonela Berisha filmohet duke hipur në makinë me ish-konkurentin Fatjon Kuqarin. Ai e pret Antonelën derisa ajo futet në makinë dhe më pas largohen së bashku. Si mos besues të flakt, ndjekësit kanë nisur të vënë në pikë pyetje edhe marrëdhënien e tyre. Megjithatë, nuk përjashtohet mundësia që ata të jenë vetëm shok dhe asgjë më shumë. Asnjëri prej të dyve s'ka reaguar ende lidhur me këto pamje.